Po insistoj në të njëjtën gjë ko emisione disa javëve të fundit me të cilat trajtojmë të njëjtën gati dilemë për shkak se si loj fjallësh po pretendon të bëhet më e madhe se që është, apo flasim për dialog të ri, nëse po qysh ka përfundu dialogu i vjetër, nëse jo pse ka nevoj kryeministri të insistoj në këtë qasje si pas te. E para, fillimisht po këthejmë për një dekade gjysë, vetë vendosja dhe kryeministri Kurti në kanë thonë se s'ka negociata vetë vendosje. Tash në muajin e tretë në qeveri drejt e negociata. Qështja e dytë është se ka thonë se nuk do të takohet me Vučićin pa kërkuar falje për krimet e luftës. Takimi i parë ndodhi dhe me 19 korrik do të ndodhë i dyti, ndërsa Vučići asë një sinjal nuk e dha se do të kërkoj falje për krimet e luftës që i ka bon Kosovë. Më thonë, a i vazhdon me avazin e vjetër, takimi do të zhvillohet, nuk e di se si do të shkoj. Qështja tre të është se nuk ka asë një shenjë se do tjetë një dialogiri. Dhe më thonë, po vazhdohet me avazin e vjetër, qeverive të kaluara, qeveri Shoti, Mustafa, Thaqi e të tjerve, dhe me gjas janë kërkesat vazhdushme dhe për marveshet e vjetra që janë arritur në kaluaren, është marveshja për asociacionin të cilin me herët vetë vendosje quen të Zajednic, ndërsa tash ka njës pak me modifikumi zbut tonet se nuk është bashkë Zajednic, po një marveshje e re për të cilet ka insistim të madhë bashkimit evropian dhe shteteve bashkurme të Amerikës se duhet të zbatohet. Kjo marveshje normalisht që ka ranë desh me disa nenet kushtetutës Kosovës, Pala Serbe po insiston që ajo me pas me vlejte vitit 2013 me kompetencia ekzekutive dhe ndërsa kryeministri vazhdimisht ka thonë se kjo është një marveshje e vdekur. Nuk di se sa a do të vazhdojt me marveshjen si pas rekomandime gjikatës kushtetuse apo si pas asaj që është nëshuar vite më parë ku do të ketë pra një bosnizim të Kosovës me një marveshje tilë. Dy gjëra e para, a janë negociata apo janë bisedime, nëse ka qenë slogani jo negociata vetë vendosje, në atë që e kom të qarë që s'keni qenë vetë vendosje, ose duke bashkëpunu me ta në qëfar do forme në momentin